Miau, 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 miau. Hey, Djema, shikoni atje. Miau, miau, miau. Ai, mrekullueshëm! Pusini i famshëm! Wow, çfarë matoku simpatik! Tërheqës? Ai është vetëm një kokë bosh. Mjaft tani. Ja këtu. Do ta filloj unë koncertin që tani. Miau, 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 miau. Pusini i famshëm! Sa tërheqës është! Kush mendon se është ky Pusini një herë? Të gjithë e dinë që unë jam këngëtari më i famshëm në lagje. Vetëm se kur ti këndon, askush të dëgjon. Hey, Heathcliff, unë nuk mendoj se ti këndon dhe aq keq. Po, Heathcliff, ai ka të drejtë, nuk këndon keq, vetëm se nuk këndon bukur. Hey, çfarë mund të themi, Heathcliff? Bukur këndon sa larg ti e dëgjon. Ashtu Djema? Po shikojeni këtë. Pusini! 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 Wow, çfarë matoku simpatik! Një pasqyrë kaq e bukur, një trëndafil në mes të turmës, një macë e bukur meriton një lule me të vërtet shumë të bukur. Një lule nga Pusini! Sa qef! Jam në qiellin e 7. Sonte, Westerfield do të drithërohet nga tingulli i zërit tim. Po, do të drithërohet. Me duhet të largohem tani. Romanca po më pret. Eja me mua lulja ime vogël, lërre Pusinin e famshëm të tregoj mbrëmjet më të mrekullueshme të jetës tënde. Eja me mua bukuroshe. Në fillim më vjedh fansat dhe tani të dashurën. Unë nuk do t'ja lejoja të ma bënte mua këtë, Heathcliff. Ai nuk mund t'ja bënte këtë Hektorit tim. Çfarë bëri ai Hektor? Lëre fare ti bullafiq blu. Pra, çfarë ke ndërmend të bësh tani, mormik? Jo unë mor mendje të ndritura, por ne! E Djema, çfarë çante përdorni kur grepi juaj zë një gjelde? Hey, Heathcliff, unë mendoj se ti I kape. Koha për planin V. V bashkë që do të marrë një bum nga kjo. Eja, dashura ime, ti duhet të provosh pak nga këtë peshku këtu.
ta hynë tek tuneli i dashurisë. Le t'i kapim djema. Hey, Heathcliff, duket pak si errësirë këtu. Errësirë? Patjetër që është errësirë. Është tuneli i dashurisë. E po, që është e vërteta, unë kam pak frikë nga errësira. S'ka problem, Mango. Vetëm mbyll syt. Ide e mirë, se kisha menduar, po. Po, është e përsosur. Faleminderit shumë, Heathcliff. Po i dëgjoj të vinë. Bëuni gati. Po afrohen. Kur unë të them të hidhemi, hidhuni. Mirë. Ja tek po vinë. Bëuni gati. Jemi afër. Merrni qëndrim. Çdo moment. Hidhuni. Mendoj se janë të varka tjetër. Plani C. Miru pafshim, zemër. Më duhet të bëjmë gati për shfaqjen time të mbrëmjes. Le të shihemi në koncert trëndafili im i bukur. Mos u shqetëso, Heathcliff. Do të merremi ne në vendin tënd me atë kokboshin. Në asnjë mënyrë, djema. Do të merrem vetë me atë kokboshin. Në fakt, zoti Pusini, nëse shëndosheni më shumë, duhet ju marrin një korse më të madhe. Ri urtë dhe mos më fol të lutem. Heathcliff, a mbarove punë me atë apo jo? Është vetëm një mënyrë se si të rjepësh një mace. Të rjepësh një mace! Miau, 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 miau. O jo, çfarë po ndodh ashtu? Miau, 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 Meow, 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 meow. Ding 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 meow meow. Ding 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 ding. Meow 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 meow. Po, unë jam. Jam një mace 1 milion. Jo. E po, mendoj se është vetëm çështje shijesh. Si mendon për peshkun tim të ri, Heathcliff? E ka emrin Champer. Është shumë i dashur, Edi. E mora që të bëhet shok me Angel. Dëshiron që të bësh Angelin e lumtur duke i dhënë një shok? E po ndoshta me miq si Champer. Më duket pak e vështirë kjo po. Herën tjetër, nëse do të vendosësh 2 miq bashkë, pyet tek dyqani i kafshëve nëse mund të rrinë më mirë vetëm. Peshq të gëzuar.